orën e fundit kemi folë për krijimin e layoutit, strukturës së faqes. Kemi pa 2-3 variantet e para ishte me float, që është arritëm me i pozicionu për mbajtje në anën e majtë, në anën e djathtë të sidebarit. Pastaj folëm për flexin, sidomos në pjesën e headerit ku e pozicionu. Dhe në shfrytëzum si një prej teknologjive që është bashkohore dhe metoda më e lehtë, më e mirë për me i ndërtu layoutet me flex, por që thamë do të mbajtë mend që është CSS3, edhe pse tash ka wide support, dhe më thamë gjithë browserët në fakt e përkrajnë si teknologji. Kësisoj, çdo ndërtim të përmbajtjeve që e bëjmë moving forward ashtu, do të shfrytëzojmë flexin natyrisht. Dhe së fundmi, varianti i tretë që e bën, me që aktualisht e kemi faqe, është përfshirja e bootstrapit si CSS front-end framework, i cili përmes klasave dhe emërtimeve që i ka të veta, na mundësoj ke neve me lehtësi me i pru përmbajtjet në formatin e 12 column gridit, në dhe në 12 kolona, dhe ato e kemi pa që kur kemi full row, e kemi 12 koloshin, pastaj në rastet tjera, si kur kjo këtu poshtë e përmbajtja, e kemi këtë dhjë në 9 me 3, ndukët, e banëm. Dhe më thënë, bootstrapi ta lehtëson nevojën për mësë me shru CSS-in bazik për kolona e për grida, po ti më fokusu në vendosjen e përmbajtjes dhe realizimit të një renderi finali cili duket ashtu si që është parashiku në formën e dizajnit. Cool. Në dizajnin tonë që jemi të zhvillu hap pas hapi, gogja kemi afru, ndër jemi të shku në drejt fundit saj. Mirë po, si material shtesë që dhe me mësu sot, është positioning, me qenë së është e para pa me gjithashtu me materialin e ligjerimit, dhe nuk e kemi bo akoma një gjotë tilë. Kemi përmend për floating, për floating nuk është positioning në për se, në vetë vete ashtu. Pandaj, në supozimin që kjo pjesa këtu që përmë selektu, është një hapsir e cila klikohet, dhe më thonë kjo featured article në must head, parashijet me qenë dinamik, dhe më thonë, çdo artikull që është featured, në pas një kohë të caktuar zaventson të parë në vjen tjetri, kryesisht kur kemi një framework që përdorim, si që është rasti WordPress, dhe më thonë lajmi më i fundit që është ekskluziv, i japim një sticky feature ashtu që e lën me qenë për një kohë më të gjatë, edhe për kundër asaj se mund me të postu lajme tjera këndej, e shpallit tjera, e i vazhdo me ngell në top of the page. Prandaj, për me pa positioning, mas miri është me ilustru me shembulën e kësaj ku kemi këtu, sepse, si që po e vrejnë disa karakteristika që i ka këj shiriti, një është brenda kornizës së must headit, dhe dy vjen si për imidjit, dhe më thonë nuk e shtyn imidjin poshtë, që është ajo është veçoria natyrale e saj, në momentin që e vendosim na le themi një div këtu, kishë më ardhë me automatizëm pas fotografisë, për shkak që faqet shkojnë të uzgjanu në vi vertikale, kur kemi një fix with faqe është fjale, dhe shton, e shtyn përmbajtjen të poshtë. Dhe tërkash këtë rrasë, në kemi një karakteristik tjetër, që është me u vendosë mbi fotografinë, e për këtë punë, mënyra që është në CSS e vëjmë është duke përdorë positioning, që është një prej CSS propertisave, e cila e bën një element me u pozicionu në saj të disa karakteristikave që do t'i shohim. Njëna prej tyre është ajo që kemë me pas konkretisht në rastin tonë, që quhet positioning absolute. Okay. Nëse jemi në design këtu, në më thonë në pjesën e poshtme të must headit, mbi fotografi, po dëshirojmë me pas një shirit që është pak sa i të i dukshëm, e ka një titull brenda vetit, e ka një font tjetër, do të thonë edhe duhet me bëu dallimin mes këtij heading, që kanë qenë hëni heading, e duhet me bëu dallimin mes kësaj që është në pjesën e majtë dhe kësaj që është në pjesën e djathtë, do të thonë kemi ca karakteristika simpatike, të cilat na shtin me i vendosin përdorim gjitha ato një hëni që i kemi marrë mbi CSS-in. Okay. Atëherë kthehemi në punën e përcaktuar, cilat janë elementet. Një hapë dim që kemi një shirit. Në brendësi të saj kemi pas një heading tag, hënishi, me qenë se është më e madhe prej të gjithave, kemi thonë hënishi përsëritet vetëm një herë në faqe. Prandaj këtu po gjykojmë që duhet të qenë H1. Pyetja është nëse jemi brenda H1-it, që është madhësia e madhe e gjitha kjo, një jetë mundë madhësinë e fontit e ka të njëjtë, çish kishim mujt me dallu veç pjesën këndej poshtë, domethënë me bë me të kuqe dhe me font matte hold, shohim edhe këtë.
dhe qysh me pozicionu si për layoutet. Prandaj të fillojmë strukturën me bo spari dhe pastaj me apliku natyrisht cascading style sheetin për me fillu me marë formën që për dëshërim na. Bukur, që inspektojmë elementin me këshirë ku jemi, u flasim tek must have, brenda saj kemi një article. Variantët janë të ndryshme, tash mundi me pozicionu në brenda must have-it, mirë po për shkak të pozicionimit absolut, që është një prej karakteristikave, do t'i flasim për se cilën veç. Must have-it i resetohen vlerat. I resetohen vlerat e koordinatave që i ka. Sa ishte koordinata e parë startuese në viewport, nëse ju kujtohet. Kem thonë është 0 për si 0, apo më thonë 0 horizontally, 0 vertically. Ndërka që kur kemi elemente, brenda elementeve tjera, ju ndryshon ky përthakim. Prandaj, për elementin e që a kemi containerit, 0, 0 është pjesa e startuese viewportit. Mirë po për elementet që janë brenda një elementi parent, 0, 0 ja është vetë pika startuese e elementit print. Në më thonë nuk është ma pika startuese e viewportit. Sisoj, na i përsaktojmë elementit ku ka mu pozicionu brenda një kornizit e një printit. Okej, jemi në editor dhe jemi tek pjesa e must headit thënë. Okej, a i shiriti është pjesë që si featured article, e që nëse featured article si tërsi ka karakteristikat e vetët, më thonë ka një fotografi dhe dy ka atë pjesën e titullit, gjashëm që patëm edhe tek postet, apo? Patëm një image edhe patëm një heading që është titulli, për dallim këtu nuk kemi veç përshkrimin, sepse ashtu është dizajni që përcakton. Prandaj, brenda featured article, kishë me qenë moment, jo, vendi i duhun për me ndërtu këtë shiritin tonë. Edhe po e kryojmë strukturën e parë, një, po dhe me përdor një div, këtu që e kemi, i themi, këtë junem, featured article title, okay. Dhe në brendësit sa e kemi një H1, thamë është block level element, është njëherë ka drejtë më përsërit në faqe, dhe këtu përshkruan glossy and creative icons, pësë dhe për në gë. Okay, që përshkrim tekstin, glossy and creative icons, edhe kemi pësë dhe për në gë. Pësë dhe për në gë. Okay. Tash, që shojmë rezultatin e faqe, ja ku në erdi kjo sipër, për shkak që në rastin ton për duket sipër kësaj, sepse jemi të përdor një background image, apo jo. Më thonë, në parim nëse e nalim background image-in dhe e shfaqim image-in tjetër, dhe të shojmë diferencën që ka me qenë mes dyjave. Këtë për ndalim background image-in, okay, dhe për hapim përsh me pa situatën me image-in tjetër. Në parim, kjo është që përna shijet neve, realisht. Më thonë, na e kemi përtej, dalme përtej kësaj rreshtit, pas fotografisë, me qenë se divi është block level element, ky po vjen në hapsirën e vetë, edhe po e plotson within e parent elementit që është featured article. Do të thonë në parim jemi të punuar mbi çet bazament, jo mbi ato që e kemi me background image andaj. Në raste të tilla, kur dojmë me kalu elementet një element caktuar mbi një element tjetër, duhemi me apliku positioning edhe një dimension të tretë, e që është z indeksi ka emrin. Z indeksi kryesisht aplikohet kur jemi të folë për dy elemente të cilat janë të pozicionuar në mënyrë absolute. Për ndryshe, by default, z indeksi është i një traqen për gjitha elementet, neve veç ja overridin vlerën kur dhe me të regu cili element e ka prioritet me ndajt në bitë tjetën, kur bëjmë stack të elementeve. Mendojni këtë z indeksin me kuptu si një tri libra me pas, e i ke vendosë në tavolinë, më thonë kryot ajo dimensioni Z, depthi që quë ndryshe, thellësia elementeve, libri i parë që është vendosë, është i parë në stack, i libri i fundit është ai që duket, praktikisht madhësia e librit pastaj determinon a shihen apo nuk shihen ato që janë prapa saj. Kështu që ai diagrami që e kemi me X-in në horizontal, Y-in me vertikal, e kemi edhe Z-in që është me ajo e thellësisë, do të thonë dimensioni i tretë i thellësisë, prandaj edhe në web mund të më dhon elementeve dimension tjil. Që për me ilustru positioning, po e bëjmë mbi këtë fotografi për momentin, që me pa situatën se qka do të ndodhë. Okej. Okay. Kreta ajo që përdej me zhvendosë, na në fakt, është featured article title, që i kemi thonë na, klasën, ja kemi thonë divit tonë. Po, së tija përdo këtë qëtu, ti rritim pa këto. Okej. Okay. Më thonë, jemi të punu me featured article title, dhe kjo është e tërë hapësira që vëdëm e vendosë në fund të këti imidji, me qenë se është në fund të featured article blokut, dhe me pozicionu si për saj. E para kretë që vëdëm e i thonë,
është featured article-it mi dhoni background. Ok, color. E që mundin mi thonë 000 e para kret. Ok, më thonë është një në gjyre zes, pra pasken. Ta është këto, kër e apim background-in earth, fonti është i zi by default, duhet me i thonë kolorin FFF, për me qenë i me adhon inversion e kontrastit dëshirun, për ndryshë nuk dohën në gjanën. Më thonë, e pjesa e parë e kësaj u kry, praktikisht e dham një background edhe e ndrum gjyren e fontit. Në design, si që shofim, kjo është me një bold, është ma e trash, nërka që kjo pak ma e hold. Në asë pari për japim gjithës kësaj boldin, dojmë me trash dukin e kësaj, që i themi font weight 900, zdi e kemi marë boldin, bold, në është amë bold që kemë, 300, cilin font jemi të përdojrë këtu Poppins, apo jo, let's see, Poppinsin e ka rewrite, ok, font weight 900, jo, dakor, gabim vendi është të, më thonë font weight në të japim H1-shit praktikisht, që kjo është font weight 900, there we are, ok, në thonë background-in i kemi tek featured article title seksioni edhe color-in gjithashtu për që në trashikot gjitha elementet. Pastaj bold-in për me trash japim H1-sh sepse kjo është ajo që pranon tekst, jo divi si i tjil. Good. Tjetra që duhet me e bo është mi dhonë hapsirë sepse në design kemi pak hapsirë në të majtë edhe në djatë. Prandaj complete featured article-it dhe të japim edhe një padding, apo jo, jo margin, po padding, sepse në kësë rast këshim i dhonë margin që a këshme ndodhë. Kishë më ushtuj komplet hapsira e zezë brenda e neve pëdëm hapsira e zezë me në angelë sa është gjansia e komplet featured article blokut, por përmbajtja tekstuale me shku mrenda. Shqive diferencën, shqive themi 20 piksel, ja ku në ushtuj kjo, nërkash nëse këshme thonë margin, këshme konë situat tjetër. Apëshem? Më thonë marginin nuk përna e plëtson hapsirën e dëshirume, përnda jemi të folë për padding, që kjo është edhe një ilustrim tjetër i dalimit mes padding edhe margin. Okej. Dimenzioni është 20 top button gjithaunët, dhe të përgojmë qëtu një 30. Zdia është i dëshiru me qëka e 25, do ka përdojmë shku 25. Oke, hajde. Së më përqenë e poshtja, përshkak që ka margin, në fakt, hërnishi. Përndaj këtu ka ma shumë hapsirë sa që ka topi, oke, e majtë në bend ata. Qëto vlerë dhe t'i marim, së pari, me i rujtë e featured article, ndërka që këtë shkojmë me dhonë font weight-in hërnishit, këtu dhe duhemi me arrestitu edhe margin button me i thonë 0, në mënyrë që me nga kryu që ato proporcionale. Në më thonë veç për arrestitim vlerën e margin button. Cool. Atere, këthejme në design, në CSS, edhe kemi tek must have featured article, where are you? Ja, kemi featured article. Qëto për e komentim për momentin, e qënë si dhe qemi të folën dhej. Ok. Këto i thamë zez, më gjyre në thamë bardh, padding në 25 piksela, dhe tani e kemi must headin, hërnishin në must headit, që qënë kjo referencimi me taga është plësisht valid në rrasin kër e kivesh një selektor para prak. Dhe me thonë, po flasim për hërnishin që gjendet brenda must headit, e kjo është plësisht valide. Në aplikimin e stylave në global scope me qujtë, që këtu mi thonë hërni edhe mi adhonë gjyrat, s'kish me qene duhura për shkak që këtu i aplikohet krejt elementeve. Në fakt në hërnishi kemë thonë që është veç njëherë, por nëse hëdyshi për shambull, kishë me idhonë styling, kishë me u trashegu prej gjithë hëdyshave në faqe, kjo së është zakonisht rezultati i dëshirum që kemi. Prandaj, kur je brenda një selektori para prak, është në regull me idhonë tagit si tag, otherwise, për me evitu nëj telashe t'il, duhet mi thonë me klasë që kemë dhona, featured article title për me largu nevojen me edit qëfar do qoftë është ajt tagu dhe me specifiku përmes klasës. Më dhe zgjedit janë njona ose tjetra, por në global scope do me edit nuk është e pëlqyshme fort me i stylu taga si të përgjithshëm sepse mundet me influencu edhe hapsirat e ndryshme, element e ndryshme përgjatë faqes. Ok, këndej patën font weight 700 që mjafton nga njerë. Ok, për mundim i thonë bold me tekst dhe fundja këtë që i bonëm, i thonë margin bottom 0. Cool. Ok. Dhe në këto vlerat që i dham këtu, ja përshruum edhe këndej. Dhe tash, elementin e kemi non-imagin, njeve kam në odash me vendosë si për,
Por për me pa jemi si për ajo, në gjyrën i kemi thonë 00 që është në gjyra startuese në heksadecimal për të erëtën. Në Chrome, me shift, nëse e mam shift në shtypëm edhe i klikojmë katrorin e ngjyrës, Chrome i ndryshon formatet e ngjyrave që janë të pranueshme për këtë rezultat. Okej? Okay? Do të thonë kemi HSL, black me tekst kem fol, versioni i shkurt i heksadecimalit kur janë të përsëritshme karakteret, me 6 ka zakonisht vlera në ngjyrave, por kur janë të përsëritshme është në rregull me e shkurtu. Dhe kemi RGB, që është red, green, blue, e 000 është pjesa e red, green, blue format për ngjyrën e zezë. 255, 255, 255 do të jetë ajo për të bardhën. Por neve po na duhet pak transparency me i dhonë që më do të ma fancy kjo edhe me pa po sakta jemi të shku për mi fotografin apo jo. Prandaj, nga RGB-ja, nëse e mbani mend prej orëve të kaluara, kemi thonë është edhe një variant tjetër që ka funksioni emrin RGB-A. Okay? Nëse ju kujtohet për opacity, visibility edhe displaying, kur kemi folur diferencat që shif humbim elementet prej përmbajtjes, do të thonë me i bot padukshme, kemi folur kemi mundësi mi dhon opacity 0, visibility hidden ose display none, edhe kemi përmend karakteristikat e secilës veçeveç. Në këtë rast, kemi thonë që opacity ka një side effect ashtu me quajt që i influencon gjitha nën elemente të tjera, domethënë nuk i aplikohet vetëm ngjyrave, për ngjyra me dashme bot transparente që të prapavi, nuk i japim opacity, që shive një përsëri me opacity. Nëse i thonë shtu në opacity, edhe pik 5, në fakt që ndodh është që kamera u zhduk komplet për mbajtja. Më thonë nuk është mënyra e duhur për me i thonë opacity kur dhe me hek vetëm pjesën e ngjyrës. Okay? Se influencon çdo nën element që është brenda featured article në këtë rast. Prandaj neve kam na udasht me i thon kujt a mi thon background color jo RGB më por RGBA dhe më ja kalu karakterin a parametrin e katërt e që ishte alpha transparency nëse ju kujtohet nishi është full opak pik 5 është full me shku në opacitet okay, pik 8 edhe pik 9 në është ave sa me patash dhe kemë me pa kur të nga deltash si për fotografisë mas pozicionimit e vrejmë diferencën se çfarë ndodh. Do të thonë me tra alpha transparency, RGBA formati i ngjyrës të cilin do më apliku. Okej. Okay. Çto i themi H2 dhe këtu i themi featured article title apo jo? Jo në fakt. Këtu i lëmë një herë çka kemi featured article title. Se pas na shoh gabim must head featured article title. Ok, edhe shto kemi fëtyshin me alfa transparency, shto për kalim këtu, është për qëtë background colorin. Cool. Ok. Bukur. So far, so good. Ok, fotografia në huq, e shfaqin prapë dhe i herë me e pa, ja ku jemi. Cool. Tani, qa duhem me po, është me i thonë këti, thash është koha me i thonë me pozicionim. Pozicionimit në CSS mundësojnë me transformu elementin në një pozicion ku gjendet by default e ka static çdo element, ndërka që ne mund të aplikojmë tri vlera tjera shtesë që është relativ, absolut edhe fixed. Secila ka ca kel efekte të veta që duhemi me mbajt mend. Në rastin ton do të mundemi për shembull kur janë elementet në aspektin relativ që dëmi pozicionuar që janë të rralla rastet kur ti relative si thu jepi position relative dhe pozicionoje me top button, mund me pas raste specifike, por në parim menaxhohet me margjina një shtytje një elementi për një elementi tjetër. By default, ne jo përna duhet featured article title-in me pozicionu sipër. Që që bëjmë ato është duke i thonë komplet blokut position, që është CSS property-a, dhe thash ka disa vlera këtu që përshifni. Okay? Ne jo përna by default janë static, se cila për tyre, ne jo përna duhet relative, fixed dhe absolute, njënën për tyre me përdorë. Kollë, ne pithemi së pare relative. Okay? Relativja të mundëson mi thonë top 20, më thonë që si farë vlera me përdor, po që në rraset tila të ashme, kur dhe me përdor për vlera relative, në vend se t'japim position relative dhe me lujt me top edhe me left, që jenë 4 dimenzionet, që i kem përmend prej paddingsave, prej bordersave. Mirë po në këso raste, kështë mujt me i thonë të në gjashmës margin top. Apo, më thonë është i njëti rezultat, prandaj nuk është ashe praktikushme në këtë aspekt. Ka raste tila, kur kemi të bëjmë me fotografie, kur futemi tek do farë background efekte tjera që mundesh me përdor position relative dhe me lujt me top edhe left edhe right edhe bottom, por në rastin ton kishe mujt me realizut njëtën me margin nëse vesh një ishtë dash diçka e tjil. Në fakt margin ka edhe vlera negative se më duke si këm përmen,
edhe shive që po shkon fotografi, ajo shkriti mbrapa fotografisë. Më vrenë, më thonë, ja ku na doli atje, po, me minus 100 margin top, shkriti shkoj pas, dhe kjo fotografia na erdhi, e po me tekstin na dur si për kësaj. Z indeksi është z indeks propertia CSS-it që përcakton sa ka me qenë kjo farë depthi, thellësia e elementit. Do të thonë z indeksi më i lart i bie se elementi ka me qenë sa më afër ekranit, apo z indeksi më i ulët elementi shkon më thellë edhe thellon thellësi. Do të thonë atë shembullin e stackut të librave që e përmendëm. Prandaj z indeksi për me pas vlerë natyrisht duhet me aktivizu positioning, për ndryshe by default position static që kanë elementet nuk ka ndikim z indeksi. Këtë rast nëse veç kishim dashur me bëni gjë të tillë, ja me hedh si për shiritin mbi fotografisë, position relativ ishte një prej këtyre rasteve që vetëm, por që kryesisht e shohin përdorme me disa elemente të cilat mund të jenë pozicionuar në vlera absolute, e që duhet me e përcaktu lajerin, shtresën, cili element duhet me u shfaqë mbi cilin element tjetër. Tash, transparenca nuk e dini se përshkrihet mirë së jo, por këtë alfa transparency mundi me e ullë vlerën edhe me e pa prapa skenën. Dhe ja tani përnëzjerim një rezultat që është ma simpatik, okej? Okay? 8 që përndukët është i pranushëm për synin temë, ose 85 që. Pa, 85 që përdu me najtëme. Cool, më thonë, kjo është një prej formateve me minus margin, ose ta shkëtë rrasë mundëm i thonë edhe veç top, natyrisht, merë me dash me pozicionu si për. Por neve përna duhet një format tjetër. Me qenë se thamë elementet kër i pozicionim në pozicionime ndryshme, absolutja të i lejon mundësi me përcaktu vendin e elementit në koordinatën që ti e specifikon. Dhe thonë, pëndrojmë nga relativ, sepse relativja vazhdon duke e respektu hapsiron që është brenda vetvetes, dhe në qatë pozicion ku gjendet, e bën me lëviz në djathtë mëjtë apo është lartë djathtës, elementin cilët për i aplikohet vlerës që e tjilë. Nëse i themi absolut, okay, është pozicionimi tjetër që i vetë elementit, dhe thash na u hup elementi fare, na u ka shku dikun. Parimisht, kem thonë, kur të japim position absolut elementit, do të duhe me e marë vlerën e 0,0 së parendit, ja ku na ka ardhë neve këtu sipër. Më thonë, nuk është krejtë e dëshiru me pozicione ku na ka arë si e tjilë. Për me resetu këtë farë pozicionim defaultit, neve duhme me i thonë sa jojo, që që 0,0 ja jote nuk është ma e viewportit, por është 0,0 ja e parentit, ku do qofës që i vendosën ti. Në këtë rast, nëse shofim strukturën e domit, featured article title është brenda featured article, që që parenti i parë, prindi i parë i këti, kishë me qenë kjo. Në më thënë, piktu i përdëmja njësën, që 0,0 këtu për neve me qenë që kjo piktiku në këtë qoshën e featured article, e në mënyrë që me fillu prej ashtu, ose që në fakt featured article për starton prej 0,0 se fotografisë. Cool. Që position absolute është në regullë si vlerë që i dham na, dhe në natyrisht nuk përna duhet topi, sepse nga top nuk kemi pozicionu na, me i thonë, okej, okay, shko poshtë i, këtë jone, 500 piksela. Okej, okay, kjo kështë me qenë gabim, por neve përna duhet mi thonë, fillon nga button, për me resetu vlerën, dhe ta shqovim që mundu me bo një gjotë tjilë. Po para se të vim aty, ja përjapim një top veç për ilustrim, dhe topin për me e startu, ta është në pjesën e poshtëme, neve përja kundër japim vlerën, praktikisht për i themi, jo top, nuk përnisemi nga fillimi, letë nisemi nga fundi. Këtë bëjmë duke ja, me njanu njënën, njënën për këtyne dimenzioneve nuk e përmendim hiq, po shkojmë drejt i themi button, ok, button, edhe fillon nga baza, ok, shqipe. Ok, më thënë, në vend se ti themi fillo prej topit, topi nuk e përmendim, po i themi veç drejt e button. Tam kemi 4 dimenzionet, left, shtu ti themi, 50 piksela, ok, tash nuk na duen righti, nuk na duhet edhe topi. Do të thonë mjafton dy prej dimensioneve më u përmend në mënyrë që me ditë ku është sakt pozicionimi i elementit që dëmë e bona. Si e till, tjerat mundën me ulon në harres. Prandaj, nëse startojmë me top, top left kish më qenë përdorim. Nëse jemi me top edhe në djathtë, top right, bottom right edhe bottom left. Do të thonë këto janë katër anët që typically aplikohen kur përdorim border radius. Apo vlerat e border radiusit kanë propertisa që thotë border bottom left, let's see, ja kemi një për ilustrim. Ok, shive, border, dhe ja përmoni me paktu, border bottom left radius, border bottom right radius, dhe me thonë, në këndin e njëjtë edhe këtu, mundim na vetëm për mes dy parametrave, left apo right, me i thonë, ti starto prej pikës ku jetë prindit aty. Cool. Ok, dhe tani lefti nuk përna duhet naturisht, që mujmë ja i njëru fare, e përna pozicionuat në vendin e vetë, dhe pas kësaj, e kemi me e pozicionu pikselajin sakë ku përna duhet tek
fotografia. Unë që jam në 22 piksela nga bottom. 22 piksela nga bottom për më ardhë në V. Tash më qenë se i kem thonë position absolute, divit ja ka hu width-in, dhe duhet e gjas me i thonë edhe një width 100% për me u zhenu sa është përmbajtja, dhe kjo ka dalë për tej vlerës e dimensionit që ja kemi thonë na, për shkak që kemi edhe një padding aty, e në është akë të duhemi me strukturu e me e bo matë të ngushtë, më thonë within, për me provu me nëndajt në pozicionit tona që mund me qenë për afërsisht kaqë. Neve kemi fotografinë që e kemi fshe, kur ta aktivizojmë ato, ka me dalë fix në viku është kjo si e tjilë, edhe me e parë rezultatin, ja po e nalim të shkët, visibility hidden, edhe featured article, ah, ja pas kemi nalë këto. Okej, okay, të i hapëm, temi edhe njerë këndej, i kemi dhonë featured article title, për marim qëto vlera këtu, copy, dhe featured article title, yes, dhe vendosim qëto. Okej, okay, ngjyrën e kemi, paddingin e kemi, qëto për hjekim, edhe japim një refresh. Okej, okay. Dhe e kemi tash si për kësaj, ja ku është transparenca, në është 85 tash një me këtu, a dhe një tjetë le japim. Po duket pra pa skena atje pak më mirë, e për pak piksela, në është ashtu mujnë me regullu, 93.5. Okej, okay. Në thonë me pozicionim karo, tash, në rastin tonë, që ky border boxi me gjas, ose është të na e trashigu diku një position relative, por nëse veç floati ratën me position absolute për tej dimensionet të parent të prindit, elementit prind veç duhemi me i thonë position relative, që më na e përthakun vetë vete elementin tonë. Më thonë, shive, përshkak që nuk e këmë thonë position relative, ky na e ka logarit prej pjesës së must headit, sepse must headi me gjas e ka marrë tërsin e vetë, më thonë 20 piksel që jonë që na u dash për me pozicionu në vend, ka fillu nga pika startuse. Për mja resetu 0-0 që thamë koordinatën, si kur të viewporti, po më i thonë këtu është fillimi, se që kjo është për ne featured article, duhet më i thonë vetë featured articles position relative, që aj me i përthaku elementet e pozicionume në mënyrë absolute brenda vetvetes, më ja u resetu startin e koordinatës, që kjo është qëllimi i prapasaj. Prandaj tani mundi me hjek within me gjas, ose me shku 100% fix, okej, okay, jemi në V, pa përqindje, dhe bottom 22 ma nuk ja japim, po du mi adhon një vlerë, që u bo që tje? Okej, okay, mi thon një 0 qëtu. There we are. Okej, okay, mi thon 0, se tash koordinata u startu, parza filloj prej mastheadit, u dash 20 piksela për marrë në vend vitin, me position relative, kur japim parent elementit, evitojmë që atë deformimin që filloj me dalë për tej kornizës së vetë, e na u dash një anë në zoglu pakës këta. Në position relative është kushti që kur të mirëni me pozicionimin e elementeve në mënyrë absolute, duheni me u kujtu vazhdimisht që position relative duheni me dhonë print elementit në mënyrë që me ja resetu starting pointin e koordinatës çdo child elementi brenda vetës të pozicionum si position absolute. Okej. Okay. Dhe me këto vlera të reja, në nëjë që kemi arte pika e dëshirume e pozicionimit dhe kjo ishte një për kjo nëshri. Position relativa tje, këtu e kemi 100% tani, 100% dhe tjetra ishte mi thonë 0. Shifni, kur ka button, nuk kine vojnë me thonë 0 pixel, sepse është implied, më thonë, kur është veç 0, është 0, s'kine vojnë me thonë vlerën. Për ndryshe, kur ka vlerë numerike, numreve pozitiv, do është me përmend aje të folë për pixels, apër rem, apër m, apër qatë të qoftë, që e përdorë si vlerë. Cool, një refresh edhe herë dhe jemi në gjendjen që e kemi në layout këndej. Ka pak ndryshime për shkak fotografisë, mirë po është e te dukshme kjo në parim, start, dhe boldin duke së ne pas ka marrë, për më duket, po së ne ka marrë boldin, dhe këthejemi qëtu me këqyrë, për një e kemi në fakt. Ok, refresh, ja ku jemi me bold e me gjitha ato, dhe tash kemi arë për afërshtisht e vendi jonë, ku e kemi edhe në design. Ok, kjo është aligned centered, me sa po shihet këtu, është i centrirat me në faqe. Mundem ja dëvoj edhe një gjë të tillë, i thonë se saj text center, po neve pastaj na del shumë mes anë edhe mes këne. Mendoj që është ok, fine me lënë edhe pikën ku, veç ndoshta mundem i pak me i dhon hapësir në anën e djathtë, nga 30 piksela, majtas, yes. I think I like this better. 40 i dash, po do këtë në regullë. Shë, jemi tek padding, top bottom 25, left right. 14. Refresh and we are good to go. Last thing që na ka mbet me regulu është qysh me e dalu tash, me që nëse jemi të folë për të gjithë hënishin, qysh kishim mujt me e dalu
veç atë pjesën e po normal tekstin ose white pile, edhe me i dhonë ngjyrën e kuqe, se në dizajn e kemi si t'il, andaj qysh kishim mujtë me përngjasu një gjo që po e shofim edhe këtu, me e shfaqe dhe këtejnë faqe. Spari, krejt teksti këtu është uppercase characters. Këta e kemi mësu veç, do këtë e kemi përdojnë në rastet tjera. Andaj hërnishit të must headit, duhet mi thonë text transform uppercase. Kjo është e para kretë. Mi i bo shkronja të mdha. Qështë do qovë që e ka shkru titullin e artikullet editori ose blogiri që ka pëstu, dizajnët me qenë me uppercase. Kjo është e para. E dyta, në content, duhet me e vequna disi veç këtë pjesën e tekstit. Një element që e kem përmend e se kem përdor deri tash, po e kem përmend në orën e parë, nëse kujtoj, kur kem fol për dallimin mes bloke dhe inline elementeve, ka qenë spanning, nëse ju kujtoj. Okay. Spanning është një inline element që është ekuivalentja e divit për me grupue pjesa caktume të inline elementeve apo të contentit të tekstit, veç që është vet inline, nuk ka div. Domethënë edhe ajo përdoret për ndamje. By default vetvete nuk ka ndonjë farë rezultati, nuk ndikon në layout, në duke të faqes. Ngjashëm është ashtu edhe divi, derisa s'ka përmbajtje, s'ka kurfar vlere, nuk ka rezultat që duke në faqe. Prandaj për me vequ veç këtë pjesë, na kishim mujtë me përtaku me një span këtë. Okay, se po themi është inline, mirët me tekste kryesisht, me A linqe, me si qonash, dhe është inline by default, dhe ose mundi me elon si til, ose mundi me adhon një klas, e mi thonë highlight red, për shembull. Për me dashur me referencu që të ngjashme nëse veç eventualisht do mi përdor diku tjetër. Nuk është obligative sepse e dim që brenda featured article title kemi me pas një span, prandaj edhe stylingu mundet me ndodh me specificitet duke përmend veç këtë klas edhe spanin brenda saj, sikur që kemi bën me këtë klas edhe hënishin brenda saj. Prandaj si kishim me bën gjë të tillë, është tek must have-i, me thon must have brenda hënishit është një span edhe asaj jepja një vlerë caktuar. Kjo është një format i specificitetit. Ose me i thonë veç brenda must headit, shifre një highlight red class edhe anash asaj vlerën, ose me e lonë përgjithshme këtë, either way, se cila dhe qoftë kishme qenë okej, okay, sepse na këtë që kemë me bosh me i thonë font weight, edhe me përmend që të varë 300, ose e kemë me shpëshif një normal, lighter, lighter është 100, e me pithemi 300 dhe me qenë lighti, 400 që është normal, që fonti standard, dhe tjetra është, mi thonë, color red. Okay? Me këto dyja na duhet me e restylerat këtë pjesë, dhe ja ku na doli pëse dhe për në gëja e kuqe, për mes që ati spenin që i dham edhe me klasën që i kemi mërtu, nërka që këne në angeli e bardh, e akoma madhësia është të nuk të rashigu për gjithën, është madhësia e hënishit, sa do qofë që është ajo, 14 piksela, në dhe nuk kemi lujt në font size, është e mundshme naturisht me bëhet një gjithë edhe ato, në dhe me ja transformu font size-in, font size, ku dhjone, që 80 piksela, për me pa, në dhe tashmë kemi mundësi me vepru si me qenë element i pavarur, për kundër faktit që është brenda hënishit, që është fine, sepse hënishi është block level element, e brenda block level-it pranojmë inline elemente, kemi thonë kjo është rregulli. Okej? Jo anas qëllëta, se më thonë inline atë zbunë pas block level elemente. Edhe ato që se mbajtë në mend, kemi i thonë text transform uppercase, edhe we are good to go. Cool. Okay, do thënë, kjo ke pozicionimi absolut i elementeve, që kem thënë një, është kushtin, ku ti thu position absolut, me i dhonë një në prej koordinata, ose dy prej tyne, si kur mos kishme qenë që kjo le temi pjanalim within 100%, e po dojmë me pozicionu që të gjithë në anën e djatë, është obligative, sepse by default elementet flotiratin drejt majtës, kem thënë, apo tendencën e kanë me shku drejt anës e majtë, se koordinata është 0,0 këndej, edhe këtu në gjashëm kishme qenë 0,0 në anën e majtë, top left e parent elementit, por si kur doni me që në anën e kundër, të themi top right, atëherë do të duheshim pa tjetër me thonë top 0, edhe një right e kemi, hajde, right 0, për me dash me që në anën tjetër. Më thonë, kjo është dalimi që do të duhe me bo, pra ndaj kishme qenë obligative që s'paku dy prej dimenzioneve me ja përmend, në mënyrë që me që tek vendi i duhur. Me qenë se jemi të folë për left, nuk është obligative, po në është ta kësha me thonë është shprehi e mirë që me evitu ose me mbajt me left 0. Në dhe vishë për më siguru që jemi të shku të pozicioni i dëshirun, edhe pse ta by default tendenca është që më fillu prej 0,0 koordinatës, e që është startimi i hapsirës të një elementi apo viewportit në generic terms. Okej, okay, edhe width-i për mja të gjanu hapsirën komplet. Cool, është edhe që atë left-in të ja vendosim,
Jo, jemi tek pozicion absolutisht, i themi left 0. And we are done with it. Kjo kësaj përket absolutës. Pra, absolut, dy dimensione, and we are done. E kundërta, jo e kundërta, por shtesa plus që i duhet asaj për mi arrestu koordinatën, duhet pa tjetër mi thonë print elementit, position relative, në mënyrë që mi thonë 0-0-ja e këti featured article title-it, ma është starting point i këtu. Otherwise, në elementin e parë print që gjen position relative, automatikisht e merë që ato si starting point koordinatë. Në më thonë, nuk guxojmë me rreziku, mi thonë ai se ndoshta vetvetë ju interpreton, sepse tham këtu i kemi veç dy elemente, një është must head-i në fakt këtë rastin ton, edhe tjetra është featured article, mirë po dikush këtu ose column ose row ka një position relativ, më mirëmendja, që neve na e startoi si vlerë të kundërt. Let's see. Yes, apo shive prej bootstrap-it position relative ka pas kolona. Nëse kolona nuk shme pas position relative, edhe ja nalim featured articles në position relative në gjithashtu, qërë ku nga startoj elementi jonë. Okay? Në më thonë, kjo kaskadon, praktikisht këcen të lypë një parent dhe një parentin tjetër, dhe ta gjenjë diko që është position relative në mënyrë që me e resetu, kur jemi të absolutja. Nëse nuk ka asë një prej parent elementave position relative, atyre floti ratë në 00 të viewportit që është defaulti për se cilin element. Në aty starton renderimi i elementit. Prandaj, neve kolona na e ka ndërprerë në herën e parë, se ka pas të aktivizuar në position relativ prej vetë bootstrapit. Prandaj neve na startoi jashtë dimensioneve, shem tu përfshin edhe padding-un e kolonës, por ajo që na po do më thon është jo, mos shko tek kolona, ti eja prej fillimit të hapësirës ku përshfaqet fotografia, sepse aty janë vija e koordinative që na po do më ndjek. Prandaj position relativ është obligativ me un bytement gjithmonë. Prandaj na kujtoni që një parent elementit kur dëm një nën element me pozicionun në mënyrë absolute, parentit duhet mi thonë position relative dhe brendësi, pastaj mund të manipulojmë position absolute. Call, relativja tam sikur top button brenda elementeve të hapësirës vet, mund të më zhvendos gjatë edhe të mëjt, të mos përdor margin, por të përdor hapësirën e zhvendosjes komplet të kornizës, sepse margini shton një lloj hapësire, zapton terren, okay? Merr real estate prej elementeve tjera, prandaj nuk kishme qenë ndoshta e duhur as gjithmonë, por na thjesht po dhe me e bardh elementin brenda ku është në relacion me elemente të tjera, atë shkojmë ekskluzivisht me position relative. Otherwise, kur dëm specifikisht me qenë në pikën kaq kaq të koordinatës, shkojmë me position absolute, tu kujtu që parent elementit i apin position relative. E fundit kret, prej pozicion njëve që dëm e përmend, është position fixed. Okay? Position fixed, për dalim për këtyre tjerave, e bon elementin me ngell fixed në një pozicion caktum, tu ignoru komplet layoutin e faqes. Faktikisht që ndodh në momentet që i themi një element i position fixed, është që kret faqja mundet më skolli ratë poshtë për pjetë, nërka që element jon është i fiksum në një hapsir të faqes tonë. E keni pak të faqet e reja kërë po futem i sot, në e qesin atë farë cookies, accept cookies poshtë, është position fixed në bottom, dhe më thona jo nuk lumë kur. Ose ku di unë në shembul tjetër të faqeve që mund me përmendë. E ajo farë chati, le themi, i Facebookut në anën e djathtë. Vazhden me ndejt aty njerëz me cilët ke komuniku, rrim konstante në faqe, nuk lëviz, për kundër asaj që ti bën scroll në pjesën tjetër të faqes. Apo jo. Do të thënë, në raste të tilla kur kemi diçka që dëmë na ndejt vetëm në një vend caktum, pa marr parasysh scrollit të pjesës tjetër të faqes, shkojmë me position fixed, e cila ai dha relativ as i dha relativ parentit është irrelevante, sepse gjithmonë position fixed-i startin e koordinatës e ka vetë startin e viewportit. Do të thonë 00 e kësaj fillon në viewport pa marr parasysh a ka relativ apo nuk ka tek elementet e tjera. Sepse teknikisht çfarë është ndodhur, në momentin që i thu position fixed me elementet, elementi si ta themi shkputet nga pjesa e përmbajtjes. Do të thonë është në hierarki, në strukturë e kemi brenda must headit, brenda row, column, must head, featured article, por në fakt kjo pjesë tashmë nuk është pjesë e kësaj hierarkie, që nuk kupton se gjithashtu influencon edhe elementet që duken pas saj. Dhe më thonë, nëse hekim me position absolute edhe fixed, përmbajtja pas saj, nëse kishme pas mrapa shiritit ton në position absolute, po këthejmi, nëse kishme pas diçka pas shiritit me position fixed, automatikisht ajo e merë hapsiren, më thonë shkon të vendos në zbrastin që kryohet pasi të pozicionim fixed një element. Nuk e dija pas sens që këj përshkrim dhe i fundit për këtë dalim, por këtë që duhet me mbajtë mend, do të thonë relativja e ruan hapësirën dhe përmbajtjen konform elementeve tjera, nuk e shkap ashtu, nuk e bën të pavarur
prej renditjes, absolutja dhe fikseja krijojnë hapësirë, krijojnë bëshllëk. Në momentin që ti i thu position absolute ose fixed, elementi lëshon hapësirë, lëshon terrenin dhe elemente tjera që mund të jenë pasuese, me automatizëm vazhdojnë në zonë atë terren. Për shembull, ndoshta ja, kishim shumë më të elaboruar këtu. Le të themi sikur që ka një position relativ, e sa me pa, me provu, apo me bo sens relative. Ok, dhe një nësë për këtyne po dhe mi thonë position absolute, që ve. Apëshe, që apë ndodhë? Në position absolute i thamë, që ve ku futën 2 minut njëna pas tjetërës, e vi themi top 20 piksela, left 20 piksela, jo 20 piksela, minus, këtë jone, 20 piksela. Ok? A dhe bëkëm. Dhe me thonë, qëtu ishte themesi, nërkash prej themesit, hajde, prej themesit u liru themesi hapësirën e vetë, e nxu vendin kjo. Kjo është ajo konsekuenca, shkaktare që bëhet në momentin që përdorim absolut ose edhe fixed. Ok, tash më fixi më ka shku tjetër ka kretë, e kemi qëtu në atë sipër, ja ku nga ka dalë këtu, si ja po duket. Që pja i kemi leftin, hajde, është të mi 0. Ja ku është themesi sipër. Ok, dhe me thonë, kryot boshlëku aty, kështu që elementet tjera pasuse vinë në zonë vendin. Që kjo është një gjatë që duhet me mbajtë mend kur t'jemi të përdor me elementet absolute, the position absolute edhe fixed. Other than that, we're good. Të shkojmë me relative, ja ku jemi, relative ja vazhdojmë me ngellë vend vetin, dhe më kjo nuk të regohet ambicios me janë zonë ka rikën me njëherë, por rrinë të rend vetin, dhe ka që kjo veç mund në pozicionu poshtë edhe lartë. Ta shvarsisht prej kështi side efekti që mund të ketë, edhe na determinojmë me cilën qasë që kemi me ju afru një nevoje të caktume, edhe në ato e vazhdojmë implementimin. Refresh, and I think that's it. It's looking cool. U po bukur, e ndryshum headlining, do këtë shumë nice, me një prapasken, edhe prapavi të ertë, por të te i dukshme, që pe e bon mu duk edhe simpatik për mrapa fotografia. So I think this is cool. Atëhere, po vazhdojmë tutje. Ti bëjmë implementimin e pjesëve të fundit që na kanë ngel, qëtu e kemi nënt me tre kolona për mduket prej bootstrapit, mësë harojmë që jemi të përdor bootstrap në këtë pik, e kemi involvu orën e kalume. Tash, ndryshimet për mbajtet që na shfaqen këtu, janë të ndajtë në vi me 12 column grid sistemin e bootstrapit. Për ndaj, kam e respektu përçindjet e këtjone kornizën, flexin që e trashegon prej roave. Për shembol, shifet të përqindja ku jemi të folë, call MD3 është maksimum width-in e ka 25%, call MD9 75%. Ok, po me qenë se jemi të përdor flex, nuk ka këtu hapsirat margjinave mes njënës edhe tjetërës, dhe ROI, si që është display flex për shifni edhe flex wrap-i, kjo e din që këti themi flex wrap, në momentit që vim në rezolucion matë vogull, automatizëm këtësen në reshtin arshëm, sidebarin anën e djatë. Bootstrap-i meriton me u provu ka pak, me provu me ndryshu senet, me lezu ato dokumentacionin për me mësu klasat e mundshme që i ka, në mënyrë që mu familiarizu me ta. Në design që tu po më duket që kjo është ma e madhe se 3 piksela, nëse që më tu ka bu, dhe të si një test mja bu, që tu pithemi 4, që tu pithemi 8, I think so, po më duket që tu po du me shku, se ma ma e pranushme përsinë. Ok, spari në dokument, qësa e pithemi 8 columns, ajde, nërkash qësa e pithemi 4 columns. Ok, edhe jemi në gjithën këtu. Tash, kemi një strukturë prafërsisht në gjashme, si kur që është navigacioni në anën e majtë, dhe me thone, kemi pjesën e përme, që është e bardhë, nërkash pjesa e brendshme, kam e qenë pak ma e erdhë, pra ndaj duhme me trashiku konceptin e njëtë në të dyjat këto shtresat e këtë në niveleve. Në pjesën e parë, tek navi, dhe të shojmë këtë kemi style dhe ratë këmë. Ok, articles, nav, padding, border, button. Atëherë, kemi thonë articles, që të gjithë articles e kanë në gjyrë, border, që kjo, background, white. Perfekt. E kuptum këtë, e të hashë nështa, që a mundin me bo është me qenë se i pasin me dhonë postit backgroundin e ertë, ja ku është kjo për me bo dalimin, në është edhe në gjyrën e bardhë mu i me i hek prej articles e me i adhonë navit si t'il dhe të si apë në arri brenda hapsirës, pa me thonë, backgroundin me i adhonë navit, okej, e articles mësë me i dhonë një gjë t'il
të përmja, bo navit, ku na u shfash një defekt neve, shive ku e kropirati pjesën e borderit, prandaj kemi fol orët e kaluam që shmoj me i bo që hapsira mas me te kalu prindin element, po me u qëndru brenda saj, ajo ka qenë me i thonë parent elementit overflow hidden, apo jo? Edhe ja ku na e vu prap hapsirën e vetë. Me thonë, kjo është ndryshimi i parë që vëdhe me e bo në faqe, në mënyrë që se cila hapsirë me pas koloritetin e vetë. Por, të e këshyrë në dizajn, kuptojmë që edhe kjo pjesa e përme, qëtu, është e bardhë, edhe ka një padding në tanaunët, edhe që kjo hapsirë, pjesa këtu, është e bardhë, backgroundin, dhe ka një padding në tanaunët. Ndërka që këni na kemi ma grey, ma hirit ashtu backgroundin, dhe kemi padding në qëtë gjitha anët. Prandaj, kemi një lloj përsëritjeje apo siç po e vrejmë këtu. Ka një përsëritje të stylesave këtu, ka një përsëritje këtu, ngjashëm edhe në këto dy të poshtët. Nëse dojmë me respektu konceptin dry, kemi thonë do not repeat yourself, do duhej me shfrytzu një emërtim në ashtatë një klase, të cilën kishim mujtë me përdorë edhe për këtë hapësirë, edhe për këtë hapësirë, në mënyrë që të dyjat me shfrytzu stylin e një. Otherwise, background white edhe që kemi border button edhe padding pikselave do duhemi dy herë me përsërit, një herë këtu, një herë këtu, pastaj edhe një herë këtu, edhe një herë këtu, veç dallimi me ngjyrën e fol. E na jemi programerat qartë, kështu që nuk kemi qemi përsërit gjonat, kur ka mundësi me evitue, shohim drejt aty në që janë matë menagjushme, matë fleksibile për ndryshime në tardën. Prandaj, prej layoutit ton, mund kemi karakteristika që mundem me ndryshu, për me na e dhonë qatë hapsirë dëshirume. Dhe me thonë, na po vrejmë që posti, pas ka karakteristikat e veta, okay, nërka shkëndej të sidebari, kemi pjesën e të poshtme që ka karakteristikat e veta. Atëherë që a konstatojone, oshin në është ta mu i midhon një mërti ma generik, ma të përzgjithshëm, që edhe qëtu me përdorë një klas, po edhe këtu brenda diku ku ta përdorim atë klasën, mi pas karakteristikat e njëta si kur posti. Letë shohen për shambull që na ofron posti në post, që kjo divi post, sepse postet i kemi si elementet veçanta brenda, nërka që këne i të shohim qëfar style i kemi dhonë postet. Okej, okay, ja ku jemi. Shqip post, tek post, si pas kemi dhonë background color, edhe një padding 20 piksela në tana onet. Cool. Atyre, avon që thonë me ndryshu, edhe me i thonë qësaj, jo, ty s'po themi post, po themi, nëse jemi në design e kemi një pjesa e epërme dhe pjesa e poshtme, a bën me përdor pjesa e epërme dhe pjesa e poshtme, gjithashtu si klasa. Ma nuk kërkush se na ndalon me bëni gjë të tillë. Prandaj le të themi sa i lower block, okay, që është pjesa e poshtme e përmbajtjes, po për flasim për çfarë. Nëse kishim ndarë çet kolon në dy hapësira, është hapësira e epërme dhe hapësira e poshtme. Edhe këni na kemi hapësirë e epërme dhe poshtme. Prandaj jemi të pa një përsëritje, një shablon të përsëritjes. Si tillë le të themi bossit lower block, çtu po e hekim këtë specificitetin, se budem krejt poshtë më thon. Mos mbaremi për asaj posts. Andaj, këto për e barti, për e articles, okay, edhe po kalojmë tek një e përgjithshme, po e bijem diku qëtu. Okay, cool. Dhe kësaj articles, mo pja hekim white-in, se i tham pja japim një bloku tjetër, e që po e quim na pick upper block. Okay. Edhe upper block edhe lower block edhe qëto më duket më me ndryshu specificitetin me një element tjetër që është what do we have here, let's see, article column, okay, aside, cool, mundem që saj rowit komplet mi adhon një element, një ID që me referencu për cilën hapsir po flasim. Nëse që kjo këshme qenë hapsira e contentit, atëre në është apo e quim qëtu në qëtaj rowit, i themi ti e kini ID content, okay? Tash mundem ju referencu për cilat bloqe të kodeve po flasim, që specificiteti po na ndryshon. I themi content lower block, content upper block. Cool. Edhe elementi tjetër që na kanë ngelur është më i thon, natyrisht kemi këna padding, secili blok ka një lloj paddingu, prandaj edhe këtu mund me trashëgu bllokun e njëjtë. Okej, okay? Vesh po dojmë i përsërit vetveten disa herë, prandaj po dojmë i dhon ngjyrat e njëjta. Upper block kudo qoftë që e thrasim si klas brenda contentit, kam na dhon ngjyrën e bardhë edhe 20 piksela në 4 dimensionet, ngjashëm edhe për lower block. Dhe këtë që ka ngejnë fund është me i zavendësu në content. Në thonë, qëtu jemi tek, let's see, upper block, apo qëtu kemi lower block së pari. Block, është pjesa e posteve ku kanë më në ardhë, okay? Edhe qëtu kemi pas
upper block. Okay. Kështë kemi upper block. Tash nuk ka prish pak përmbajtja, për shkak që navin e kemi stajderat me specificitet në sajtë e qësaj articles, që articles rranë komplet për i kombinimit. Tash duhet me ndryshu të articles, ku do qofë që është me i thonë content navit, edhe shto kemi content navit, ose këshë mujtë me i thonë vesh një ID main nav, navigacionit që mësë më në varë prej contentit. Po po flasim pjesën e branch me saj, ndaj që tu duhet me qenë OK, I guess, edhe kemi content sidebar, edhe post, cool. E bëjmë një refresh, ok, ne e navullu stylet, let's see, upper blocki, navit i kemi i thonë bordering, shri këto të mja hek, tek border, edhe paddingun, edhe shto, edhe mi thonë në është upper blocki si tërsi, ja ku është border, edhe që kemi tjetër, border button, cool, contentit, jo po shtu e kemi një pjesë të brendshme që i ka hup borderin në djathët majtë, pra ndaj po e quim, what do we have here, let's see, shtëpi themi ID, ose shisha, që ta bëjmë një trik tjetër, me që nësemi të përdor bootstrap, bootstrap i mundëson me përdor së far helper classes, ok, që mos me shkru stats sheetin tonë, kemë përdor dhe i tash më y, vis, 4, më p, p, d, e këto të tjerët, janë helper classes që në mundëson me bua quick prototyping, që me që nëse kemi border në tana onët, le ti themi për kurreshtje veç, që saj test që s'komplet që e ka kjo, me provu apo na pranon, bootstrap mi thoni border, veç border, ok, ja ku na e dha borderin në tana onët. Problemin që e kemi është për shkak të paddingut, që së qenë ka në është ta bash ma e përshtashme, por do domi me vrapirat komplet këtë article me një identifier, me adhon një emërtim na që me i thonë për te i kolonave, ti paddingun mba onash, mba jasht, nërka që borderi me në ardhë në fix në padding brenda kësaj. Tjetra është me i thonë për 0, e me resetu paddingun, në mënyrë që me na uzgjanu drejtin vi, por përstaj po na hupën që përshifni po del për te i dimenzioneve të 12 grid kolomit, sepse i kemi thonë no gutter në gjatë të sitë majtë. Këto përvejmë veç për ilustrim, me pa që mundëm i thjesht drejt veç me klasat bootstrapit, me apliku gogja ndryshime në layout edhe në styles, pa pas nevoj me shkru CSS tonin. Për shembull, edhe për radiusin, mundëm i thonë një klas që ka radius, ose janë në fakt roundet, ok? E boni pak roundet aty në përqoshe, mundëm i thonë roundet, pill, e aplikon pak ma shumë, ja ku shkoj këtu rounded pill e ka bo si hark, ok, sa kemi rounded circle, janë disa klasa që bootstrap i ka out of the box, që ve ku bo rreth i border që ka darë kënej. Më thonë, ka multiple prototype classes me cilat këshim mujt me realizu në rastet caktume qëllimin e njëjtë, por që në këtë rast me qenë se kemi një gutter mes dy elementeve, për na duhet detyrimisht me i thonë komplet tërsi së kësaj artikullit, një brenda një idea tjetër, ti përthakoju në vetë vete, tu mos i injoru paddingat anash. Prandaj që këshë mujtë me bo këtë, është me i përthaku këtë qëto dyja, në një div, thjesht, vesh një div, të cilit këshë me i thonë e kini border, okay? Për me e thjesu vetë vetën. Pithemi class inner të qimë, bon? Let's see. Innerit i dham një klas, e tash kësaj klasës me gjas dhe du me mujtë me i thonë, ku kemi paddingun, një nga ka dalë te për Y4. Let's see, let's see. Që është gabimi këtu border, innerit border, një pixel, solid, dë dë dë. Okej, atjere paddingun se kemi dhonë mirë tek pjesa e upper blokut. Largo, yes, here we are. Okej. Upper block is ka padding, paddingin i kemi dhonë vetëm navit brëndësi të saj, e përna e runë hapsiren. Cool, që innerit edhe një pjesë në kanë gjelë, me i thonë border radius, e vetëm i 15 piksela në duke të kemi, nështë të s'ka bëj, a i kemi 15 piksela, let's see, po, border radius 15 piksela. Okej, dhe e fundja kretë, është me i thonë overflow hidden, që mësë mëna i korpirat, pjesën e hapsirës dhe rranë prafërsisht të pjesa ku ishin parza, veç tash që i kemi në dy bloqe dhe që të njëjtën të shfrytëzojmë edhe për sidebar për mësë me i rishkru stylat prej fillimit. Ok, shë inner klasën dhe ta kryojmë të shkëtu, content inner, inner, edhe i thamë që ka background white, ndukët, ajo, upper blockit background white, innerit i thamë që do vlera, copy, paste, call upper blocky, where are you?
dingën po hekim refresh, there we are. Do të thonë, erdhëm në bazën e njëjtë, vështu e lon padding-un e kolonës në rregull për me krijuar atë katërin mes dy grupeve të kolonave. Dhe inneri po na jep komplet borderin anash, kemi padding-in brenda navit andaj edhe lower blocking për pjesën e brendshme të përmbajtjes. Kof, njëjtën situata është me upper dhe lower block, më imi nda dy anët e sidebarit. Shë po këthejemi në kod këndej, kemi të sidebar, qëtu po i themi, na, që po i themi, një upper block, apo? Ok, edhe shtu kemi një lower block. Ok, ta shtu kam në e të rashiku stylat, përka është brenda veti këtu, të dizajnin e se e shofim, me kemi një input element, që është pjesë e formave, edhe një buton atje si ikon, i cila kur klikohet ka me ekzekutu kërkimin varësisht prej çka kemi shkruar në përmbajtjet e saj. Ndërka që ikonën mundi më nështë ta me shfrizu edhe me font awesome, me qenë se veç e kemi involvu faqe, për nëse pas nevoj me përdorë si image, sepse shtohet një HTTP request, në thonë, me qenë se veç na një herë jemi tuaj load i rat, font awesome prej CDN-ës, prej Content Delivery Network, s'kemi nevoj me përfshi image atjeri, përdorën vetëm ikona. Prandaj, let's do that. Okay. Për format tash edhe herë kemi folur në arshme më në detaje dhe karakteristikat e tyre, që është në rëndësi, pse është e vështirë, në style dhe ratë edhe që është bootstrapi në e lecon një proces t'il. Prandaj pithemi shto një form që është parent element i kusht. Ok, e në brendësi saj ka një input, është type text, name-in për japim search ose query pithemi, adhe search për japim më mirë. Dhe një placeholder, që është hapsira që të shfaqet, e lëshim search 3 pika, that's it. Edhe fundja kret, ka me qenë një button, e cilën vetë vete ka me pas një font awesome. Shina font awesome ve që kem thirë, dhe që kem të font awesome slash icons. Edhe po i themi shto, që po pas ka kjo babika, ka të gatëri e gatëshme si për ne, vështë e pas ka përdorë si svg, neve po na duhet si ikon. Shë vi themi loop. Hajde. Jo, search. Yes. Kom, cool. Okej, okay. Cilën mund me shfrytëzu që të pare. Së qatim shumë. Okej. Okay. Copy, brenda butonit ton. Kemi thonë, unë është në s'kem thonë. Kemi me power në arshme që butonat me mi bëdë në dy forma, një është me përdorë si input, një me përdorë si button. Kër jemi brenda format, dihet me automatizm që është submiti, ose nësë të ki dy butona, një për reset e një për submit, ati që është për submit, është me thonë type submit. Një adhonë karakteristikën e vetë. Okej, okay. Një design, refresh, jaku në dual search forma, natyrisht styling është 0, nuk kemi të aplikum për gjo, nëse dojmë me indejt në vi, nëse dojmë me indejt në vi designit të layoutit, do dumi me stylu kënë pjesë, në thonë kemi radius, anash, kemi një ngjyrë matë ertë në brendësi të saj, kemi një ikon që është brenda hapsirës së inputit, dhe këtë do të me realizu krejt në CSS. Natyrisht, by default, vlera e stylingut është ajo që na i browseri, nëse japim bootstrap klasa, natyrisht, merë një traj tjetër, se bootstrap i para stylon për neve, e që është avantajë i mirë që mos me një prej zeros më marë në amat punë. Okej, okay, që kjo ishte sa i përket upper blockit, tërkash tani sidebarit du me mjaj paddingun, se tash se cila prej këtyn elementeve ka paddingun e vetë. Prandaj, këthemi në style sheet andej. Okay. E gjejmë sidebarin ku kemi, që të përja hekim. Edhe në sidebar, e kemi formën, cilat me pas padding 20 piksela së pari. Dhe na e kryu kornizën tonë me distancën djatë majtë poshtë lartë. Okay. Sidebarit du me thonë overflow hidden, për me regulu pjesën e borderit që na ka dalë kjo korniza e bardhë, na e ka prej kufinin atje. Ja të rritim edhe pak. Ok, kështë tash përdem të me regullu me overflow hidden, e përtakojmë që shka brenda vetës, dhe tani në fund nga kanë gjelë me i bua dy thumbnailat që i kemë design, edhe një section title si kur latest freebies and then a latest themes. A ishte ashtu? Pa, true. Shë dy fotografi, një latest themes. E tek title-i, na e kemë përdorë vesh një klas generike, subheading e kemi qujtë, që mundemi të njëjtën me përdorë, në është ashtu bëtëm i thonë H4, I like H4 more, dhe bëjmë copy, outer element, ok, dhe në sidebar, vendosim pas brenda hapsirës të lower blockit.
Okay, latest games. Edhe këtu tani kemi dy elemente. Okay? Kemi dy fotografi sikur që kemi postet andaj. Ah, kena se ndryshum. Where are you? Where are you? Here. Okay. 4. 4. 4. Good. Okay. Refresh. Shi tash tu i kemi dy thumbnaila, cila duhet me i marr. Ne kemi përdor placeholders, nëse ju kujtohet për asaj faqes placeholder.com. Edhe mundi me shfrizu të njëjtat, veç për me i dhonë hapsirën s'ku ka me qenë fotografia. Ndaj për e kopiju në qëtë link, veç për poshtë, copy, edhe për i themi copy outer element, hajde të pjesa e lower blokit të sidebarit. Okay, për i themi qëtu latest themes. Cool. Në më thënë, mundi me shku me div, me qenë sa rënditje, është fine, kime pa, kini me pa shumë raste kur edhe në rënditjen e përmbajtjeve kam përdor ULJ-ja për shembull, e se cila element në brenda saj ka me qeni LILI, le ta shohim bile për kurreshtje veç për me pa, le bëjmë edhe me ULJ qëto, qëto është një LI, brenda LI-sve që kemi një image, i cili ka masin, ku di une, 300 piksela, në është ta me 200. Ok, kjo për na gjeneron on the fly, në servohet përmbajtja prej placeholder.com. Ok, një, i kemi dy elementet tila, bëjnë një refresh, me këshu rezultatin, ja ku në doli fotografia, që nga ka ngell të ashkret, është me ahek këto far bullet pointsat, e nave që kemi mësu, kur kemi stylerat ikonat, që shë mundemi me resetu dhe tyrën, përmënoj me artë në vi me elementin, e përmëndoj une që është më e shneshme për gjithë ne, me elon që të si loj sfide shtëpije për ju, që me përvu me stylerat vetë vetë ju, mësta realizojmë në tash. Shë keni me hek bullet pointsin, me hek noj hapsir, te pru me që ka djathet mëjt, edhe më konfirmu që në vi me dizajnin jemi të e respektu hapsirën, dhe me thënë me i dhënë kornizën njona pas tjetërës, me ka distancë që përshirën këtu ka një lojt distancë mes të në dy elementeve, edhe that's it. Në ka ngell me i dhënë edhe një border që të formës, ndokë se kemi bërë të bashkë sa duhet reusable, sepse së përshfrizën strukturën e njëjtë. Dhe të mendej pakës që të qakon. Okay, upper block. Upper block i ka background white, that is correct. Cool. Ah, ok. Navit i kemi dhon borderin, që borderin më mja hek navit, edhe mja dhon upper blockit më ndoj. Yes. Ok, upper block. Ok. Qëto, qështo, refresh. Edhe navit mja hek fare. Refresh. Yes. Ja ku në erdi kjo këtu. Dhe thonë borderi në doli të këpjesa e kësaj, mdukët inputi ka pak margin, ose diko shka aty që s'pëna delin bashkë në vi. Let's see. Në ashtë është borderi inputit në fakt. Border 0. Jo, butoni. Let's see, border 0. A nërët vi? Edhe pak, padding 0. Yes, edhe pak, edhe pak. Okay, padding 0. There we go. Që ja resetu në borderin edhe padding, që që patë, nëse ju kujtohet për orëve të para, kur këmë thonë, gjithë shka që ka për këtyn elementeve, they add up to the whole measurement. Mi kështojnë komplet kornizën, e asgjanojnë kornizën e përmbajtës. Dhe me thonë, hajti i inputit by default, duhet me qenë në formatin e madhësisë e font size-it për momentin, 24 pixels. Me padding edhe me margin, po i shtohet, me padding edhe me border në fakt, po bëhet hajti 30 pixels, apëshe, më thonë, 2 anej edhe 2 anej, ka 4 pixela, ka 1 pixel dhe pas ka presë cilës për këtyne. Na e resetum për me pun vlera iniciale, pasaj me stylerat që shdojmë na vetë, në mënyrë që mësë me na dalë, me na ngellë, për në kjo vija në një trajqme, mësë me na dalë ma poshë ose ma siber. Përndaj, le të styleratin pak edhe pjesën e inputit, versa për me prun me prun vingël, e për këtë pjesë tjetër dhe të vazhdojnë ju tek si detyrë shpia, si challenge shtëpjake. Ok, kështë që inputin edhe border. Atere, kemi një form, jemi në sidebar. Let's do that now. Jemi në sidebar form. Ta shkju specificitet kam e na u dasht për mjë referencu elementeve. E para, themi inputave, një border 0, një padding 0. Cool, një sidebar tjetër. Ona i kështu jemi form, i kemi një button. I themi një button 0, ok. Border 0,
edhe padding 0. Dhe ja thash tani një trik. Me qënë se shtu është përsëritja identike, okay, bottom 0, padding 0, CSS i mundëson një mënyrë me i bashkan gjithë qëtë dyja që mësë me qenë njona veç e veç. Që bëjmë ato, kur kemi një style që aplikohet shumë gjanave të emërtimeve të ndryshme, okay, kemi dy klasa me emër ndryshme, po i kanë style-at e njëjtë, atyre na mundim me market, edhe mi thonë cut qëtu, këtë pjesën me avullu komplet, edhe këtu mësh me bo një presje, edhe mi thonë qëtu paste. Më thonë, shift brenda sidebarit dhe formës, keni element input, jepja që të dhona, edhe një tjetër që button, jepja që të dhona. Edhe kësisoj i grupojmë elementet që kanë jënë lojeve ndryshme, por që të trashegojnë style-at e njëjtë. Okay? Refresh, refresh, why didn't it do that? Sidebar form input. Mm-hmm. Sidebar, class po, input po. Why? Because. Ah, button. God damn. Okay. Border. I knew it. Okay, there we are. Button, pas që pëtëm. E resetum vlerat, ta që kemi në V borderin, i kemi trashëgu style-at e këpjesa e epërme, të upper bloki që e shujtëm, edhe lower bloki jemi të njashmi gjithashtu. Shë e prumë në 00 inputin, normalisht dhe duj me style-rat të. Let's see kohën që kemi, 44, okay. Shë që që api themi, të shojmë dizajnin njerë. E kemi qëto në V me paddingun që kemi sisi dhe në element, ka një background matë ertë që është grayish, edhe kjo ikona është brenda asaj. Cool. Ha dhe të shovim që këshem mujtë qëto me stajderat në CSS. Për selektojmë inputin s'pari, edhe që apëdu me bëtë e kimputi, unë është mi thonë, shive vlo, këti ma s'pari within, apëdu me ma dhonë 100%. Okay? Pse me muzë gjanu sa ki hapsirë. Për pos paddingave që i kemi përcaktu upper blockit, ti duesh muzë gjanu komplet pjesën tjetër të tekstit. Good. Pastaj, i kemi një background që mëjmë apliku, background color, let's see, gray, shumë e rrët, e pes, I think, I don't know, mëjmë e lëmë për moment një qëto, a, b, c, d, e, f, a, b, c, d, dënond, yes, hajtë përri me dënond. Ok, më thonë, inputit i dhamë këto, style width 100% që le mëzë gjanu sa është komplet sidebari, dhe pjesa tjetër është tash me i thonë që kemi në design radius, apo? Kemi border radius. Tash kjo ka ma shumë se sa që kemi radiusat e faqeve, du të me qenë ma e gjanë me gjas. Që i themi border radius, let's see, 30 pixel? I think so. Në nëjë që i kemi ra spot on. Shën 30 pixel e kemi për në borderin. That's looking good already. Edhe që kemi dy mënyra që shdu me mjë zxanu height-in e input elementeve. Më thonë, në dy formate, njëna e zgjanon komplet gjansin, tjetra e zgjanon matësin e fontit. E para është, mundet mjë rritë gjansia të i thonë font size-it 30 pixel, shqipe. Por rritët kjo, po për në rritët edhe font size-it. Jo gjithmonë kjo është gjendja e dëshirume që dëmë e bo gjatë kësaj. Në është ta përshkojmë të i përëngjasu rezultatit, mirë po font size-i i madhë, po do këtë pak si pavend me qenë aty. Ok? Dhe shqipe një hapsire kaltër që po e selekton onash, dhe që ato duhemi me regullu, se s'po do këtë shumë e hishme. Prandaj font size-in për elem në default, ose nështë ta mujmë me shku në 18 pixels për momentin që me qenë pak ma i madhën se dejmë, se 6 masi që e kemi të përdojrë gjithka. Dhe, që është mujmë me e bo që atë hapsirë është me i thoni padding, pse se po dojmë brenda input elementit me uzgjanu hapsira që search-i me në ardhë ma qëtu diku, edhe mu kryu ma e gjonë, mu duk ma e gjatë për më nëjë kjo inputi. Që vetemi një padding, let's see, 5 pixela, poshtë e nalt, I don't know, a përshkem e 10 njëherë. Edhe në djathë mëjtë e kemi 30 pixela. Yes, I think we are about there. Në është ta pak si shumë, që 25, 20. Yes, I'm happy with 20. Ok, gjitha shto për i marim. Ja dhe kjo, mujnë nga mjajke dhe font size-in ka i drejta. Edhe inputit, tash në rrasin e pari përdorëm s'pashku, tash më duhet mi sidebar se cilën veç e veç. Që vitemi sidebar form input. Ok. Mundi me i dhonë nëse dhe me mërtim për mu siguru kur kemi ma shumë input elemente, natyrisht dhe duheshi me i dhonë nështë ati shka input search, vesh do më zdo me për cjellë dhe këtu me një klas search. Ok? E edhe shtu mja kalu gjitha qëto vlirat, pa font size-in tamë, se font size-in s'po dhe me ndryshu. Refresh, ja ku është gjendja e inputit që e kemë dhonë. E fundit krejt që kisha me prek të inputi për këtë momentin, është që kjo hapsira e kaltër që nga ka dalë e selektume që të regon që është aktiv elementi. E na përdo mja resetu këto,
që ajo zakonisht nëse do të i thonë outline 0, okay, dhe tash mos ka outline, por që a mu mi thonë është këtosh në active, jepi na i border onash, kjo është për te dimenzionit, për nëjë të dizajnit tonë, por nëse do me i dhonë një state, mundim me selektu me active, nëse ju kujtohet, active është një prej klasave ose focus, okay? Dy prej këtune që aplikohen në inputa, deri tash kemi folë për su dhe selectors, si që janë hover, i kem përmento, i kem pa, po nuk i kemi apliku akoma, i do t'i shofim në orën arshme këtë klasim specifikisht për, për format. Cool. Më thënë, tek pjesa e inputit, besoj që e regullum, placeholder i është veç mbajtja aty, në momentin që fillon me shkru, avullohet tutje, dhe outline i është property e fundit që po të mja dhonë. Nga kanë ngell edhe kjo farë search-i për me e fut brenda hapsirës, që shkishim me e bo këto, well, pjesa e parë e orës ke i fokusu me pikrisht në këtë pjesë, më thonë përdorëm position absolute, edhe i thamë e ja ti të vendi i caktum ku na po dhe me pozicionu, dhe kjo është një rast tjetër tipik, ku mui me nxjerë search ikonën e me fut me bo pjesë të, të përmbajtës së tekstit. Ok, shqipi themi batonit, selektohet i, mas pari position absolute, pjesa e parë. Ok, ta që kemi nga righti, sepse nga e djatha po dhe me që në të majtë, për marrë mushtu i makëndej. Ta që pri 4 dimenzioneve kemi top left, top right, bottom right edhe bottom left. Ne jemi të folë për right spari, për temi 20 piksela në right. Right 20 piksela. Hajde. Së përna mjafton 20 që i për ndaj përduhet ma shumë. Ok, 50. Cool, edhe topin e kemi, një 20. Jo, edhe një 30. I think so. Ok, 50 me 30 për doku si ku më konë spoton. Edhe background, none. Mja tërës, mja hit, none, none. Ska background hiç. Do të thonë ja ku erdhëm te pjesa e pozicionimit të butonit brenda input elementit me position absolute. Okay? Format, let's see what do we have. No, është ashtu, ka fillu për te im do këtë formës, të upper block i ka njës, që na duhet mi thonë formës position absolute, e përmend, relative, e përmendem këtë, apo? Nëse të mi a resetu 0-0, nuk zhe me lonë me edhe marë kjo në mënyrë magjike ku pe qenë një position relative, por duhet mi thonë hadhe brenda kornizës që ka parent element të yti drejt për drejt. Prandaj kjo na i ullet dhe vlerat normalisht të rightit për shembol, me shku në një 40 që. Yes. Cool. Tash me marim këto. Copy. Nësë aroni për nëjë developer tool si është miku ju në më i mirë në development. Edhe formës për themi position relative. Edhe butonit për themi sidebar, form, button. Qështu, refresh, ja ku jemi në gjendit të formës, pa në ndryshu pas ty në gjana që i këmë bërë. Ok, a kjo është një basic styling e formave, si që pat, zdia i majta puna i ndajta vi premtimit ajo, që është pjesa ma komplekse e web designit, në u stylerat edhe ma e mërzishme një herit. Normalisht në ka ikë tash pak prej këtyne kapsirave, që i bje do duhe na me, me terezit këtë, për shumë të puna e paddingët ku jemi, shife hajti na u, luksa, na u largu, në është ta muj me, me zvoglu nga pak nga gjitha anët, në varë ta që kemi në vi me dizajnë më nëra, do duhem me bo dy gjana, një me rrit pak ndej, në është ta dhe me ull pak ndej, që mës me hup një treqëmëri në vis më nëra së paku në pozicionin e njëjtë, për mës me ingështu edhe te i masën, sepse këtu kemi hapsir matë madhe, për ndaj pak e rrisim këndej padding, po është e sipër, edhe në anën tjetër e zvoglim nga pak, edhe e zvoglim në është ta dhe padding, shë pëtemi një 8 pixels që tu spari, edhe kënejna formën e kemi edhe në top button dhe piksela 12 jo qëtu, po qëtu 1, 2, yes. Ok, më thënë, për afërsisht jemi që aty mundi me ekqyr, ja për bëjt që ndryshimune për hirë të situatës në është ashtu kështu me thënë 15, yes, edhe me rrit pak edhe kënej shri 15 formën qështu që ndryshum tjetër kemi i thonë kujt inputit 8 piksela. Ok, 8 piksela. Dhe vakti është me rrit pak edhe këtë këndej, që kemi novin me 25 piksela po është lartë. 20, 20, 1, 2. 1, 2. Ok, problem 23 njëherë, dhe sa është bashkë në rrikull. Pa dhumi me të rezit e këtë. 24 me 20. So. Ose në fakt 25 të japim kësaj. Okej. Okay. Navit për themi 25 edhe për shkem për ndryshem formën 25 pixel top button, nërka shte forma të jarrisim edhe dy vlera.
Një, dy. Yes. 17:20. And I am very, very happy. 17:20, refresh. And here we are. Ok, që është detyra juaj e shpis, për me resetu këto, me prunë vi, me elementet tjera, për më duk sa ma për ofert me ato që e kemi edhe në design, por e pam, ja këtu dhe një defekt, e pam që ka gogja vështërsi në stylingun e këtyre elementeve në forma, në input elemente, sepse janë pak sa të bezdishme, që është 25 që i përdoket në regull, edhe design që i përdoket, pas kemi manë qoshë atje, 14 me bo në 35, 35, 25, edhe font size në pak 18, 20, yes, 1, 2, 3, po, në regull jemi, 20 font size, 22 topi, 20 font size, 22 topi, edhe 35, right, and ladies and gentlemen, here we go.